Strukturat vendore dhe emergjensat civile ka njësër në teren verifikimin e dëmeve nga përmbytjet. Zonat më të pregura janë Fieri, Vlora, Foshkruja dhe Valia si në Tiran. Grupet e verifikimi do të mbajshënim të gjitha dëme të shkaktuara, por edhe raset kur u i ka përmbytur banesën duke dëmtuar muret. Për të shmangur abozimet është dënur dhe që përveç verifikimeve në teren të ekspertve, vetë qytetarët do të deklarojnë dëme të shkaktuara. Kjo do të thotë se do të meren parasysh dëme të të mbajshënim ekspertët dhe më pas qytetarë do të shkojnë në njësin administrative dhe do të dorëzojnë lisër e dëmeve që ata pretendojnë. Të dyja lisa do të bashkojnë me njëra tjetërën për të nëzjerë vlerën përfundimtare të dëmeve. Kjo form për të dëmë shpërblujër familjet e përmbytura, bet për të shmangur abuzimet e grupeve të ekspertve. Procesi vlerësimeve në teren të dëmeve pritë të zjasë disa javë dhe njëherë më pas, do të njësë përsaktimi i vlerës se sa do të përfitoj shdo familje. Zona që ka pësuar më shumë dëme është shati feras në fjerë, të prekura janë edhe mira familje në Novosel, fushkruj dhe fshatrat e tjerë në fjerë e kamës. Vlera e dëmëve nga përmbytet kam një shifër prej 10 milion euro, e cila është marë përsimën nga qeveria për t'i dëmë shpërbluer banorët e dëmtuar.